mund të kesh edhe 3 diploma në xhep, një diplom bachelor dhe 2 diploma master, dhe sërish ta shohësh veten pa punë e pa të ardhme, sidomos kur është fjala për një të verbër a person me aftësi të tjera të kufizuara. Ervini nga Kamza e një shumë mirë se kushdo tjetër ndjesinë e refuzimit të punës, pasi ka trokitur në shumë dyer institucione qendrore dhe vendore, prej ku ka marrë veç se zhgënjime, fjalë boshe dhe përcjellje pa arsye. Bësh gjithë të shkollë dhe pastaj gjithë kualifikimi që merr mos të përkthehet është vërtet e dhimbshme. Është një proces të cilin ne e vuajmë ditë për ditë, pavarësisht kualifikimit dhe shkollimit të cilin kemi. I riu 28 vjeçar thot se ka sakrifikuar shumë që të diplomohej me nota të larta, duke studiuar orë pa orë, me shpresën se pikrisht mesatarja do t'i çelte një ditë rrugën e punësimit në administratë a gjetk, por jo. Si diploma për shkencat politike, shkollimi lart 5 vjeçar me mesatare 9.5 në fushën e administrimit të politikave publike, dhe madje as mbrojtje e shkëlqyer e anglishtes në nivelin C, nuk kanë qenë bindëse për institucionet, se djaloshi verbër vlen dhe i duhet dhënë një shans në jetë. Nëse do shikonit listën tim me notave të masterit shkencor, por edhe profesional të cilin unë kam mbaruar, sepse doja edhe të profesionalizohesh atë diku, unë kam mbaruar mesatare mbi 9. Ke provuar të trokasësh? Shumë herë në dyert e shumë institucioneve, vendore dhe qendrore, por si të gjithë bashkëmoshatarët e mi që mbarojnë studimet e tyre, ata na përcjellin me justifikime të ndryshme, të tilla si hajde nesër, hajde mbas një javë, hajde mbas një muaj, qoftë edhe nëpërmjet DAP-it. Legjislacioni shqiptar përcakton qartë se në çdo 24 të punësuar në sektorin publik a privat, i 25-ti duhet të jetë person me aftësi të kufizuar. Por ligji dukshëm shkelet duke nisur nga vetë institucionet shtetërore në qendër dhe në bazë, si dhe entet publike në varësi të tyre. Fatkeqësisht në Shqipëri nuk ka një shifër zyrtare të personave të punësuar nga kjo kategori, edhe pse ligjërisht i takon institucionit të statistikave të kryej studime të thelluara në këtë drejtim. Kam shkuar në shtete dhe ballkanike, si Bullgaria, që është kështë futur në Bashkimin Evropian. Ndryshimi është si dita me natën.